Sot ne jemi një vend antar i NATO-s, jo vetëm kaq, por së shpejti do të mblidhet në Tiranë Asambleja Parlamentare e NATO-s. Një lajm i mirë dhe një vlerësim për Shqipërinë, po dhe një lajm i mirë dhe mundësi e artë për promovimin e qytetit tonë, të Tiranës. Dua që t'ju uroj gëzuar festën, të falenderoj ushtrinë shqiptare për mënyrën dinjitoze me të cilën na ka shërbyer jo vetëm në misionet tona ushtarake, dhe si fëmijë ushtarakshëm takon të them edhe në misionet tona të brendshme dhe në emergjencat civile. Gëzuar festën e dashur ministre, të falenderoj shumë për imazhin e mirë të Shqipërisë që ke promovuar dhe të gjithë ushtarakëve gëzuar dhe shëndet për familjen e tyre. Faleminderit. Antarësimi në NATO e ka shndruar Shqipërinë në pol qëndrueshmërie në hapësirën e Evropës Adriatike, që investon në sigurinë dhe prosperitetin e raportit ton, duke marrë në fjalët e sekretarit amerikan të shtetit Kerry rolin e kujdestarit për vendet e rajonit që aspirojnë drejt integrimit euroatlantik. Ne jemi mirënjohës Shtetet Bashkuara të Amerikës, partnerit ton strategjik dhe aliatëve të tjerë, pa mbështetjen e cilëve vendi ynë nuk do të kishte arritur në këtë pikë. Shqipëria sot ka ndjeshmërinë e duhur ndaj sfidave me të cilët përballet arkitektura e sigurisë evropiane, si dhe ndaj pasojave që situatat në lindje e jug të Europës mund të kenë për rajonin tonë. Në kontekstin geostrategjik aktual, Shqipëria është pjesë e përpjekjeve të aleancës për të shpërndarë në mënyrë sa më drejtë ngarkesën e detyrave të kahershme. Merr fjalën ministri i Mbrojtjes zonja Mimi Kodheli. Përshëndetje, mirëdita të gjithëve. Të nderuar koleg ministra, të nderuar koleg deputet, të nderuar ish ministra të mbrojtjes, i nderuar kryetari i bashkisë, kryeqytetit, miq të ftuar. Jemi mbledhur sot të gjithë këtu së bashku për të festuar për vjetorin e 7 të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Për vjetor ky që na jep mundësinë për të kuptuar dhe reflektuar rrugën e bërë nga Shqipëria si antare aleancës në këto vite, si dhe së sa e rëndësishme është NATO për sigurinë tonë të përbashkët. Që në hapat e para të demokracisë, Shqipëria vendosi të ndiqte një rrugë të qartë drejt antarësimit në organizatat e familjes euroatlantike, ku ne, një nga popujt më të vjetër të këtij kontinenti, nuk mund të mungonim. Sot po festojmë një nga rritjet më të mëdha për sigurinë e vendit dhe integrimin e plot në komunitetin euroatlantik, si pjesë e një grupi demokracish moderne të destinuara të adresojnë sfidat e shekullit 21, bazuar në vlerat e përbashkëta të lirive personale, demokracisë, të drejtave të njeriut dhe shtetit ligjor. Rruga që Shqipëria mori për t'u bashkuar Aleancës Atlantikut Veriut ishte e qartë dhe reflektoi që në ditët e para dëshirën e të gjithë shtresave të shoqërisë shqiptare për të vendosur interesat kombëtare mbi ato personale. Mbështetja masive që populli shqiptar i ka dhënë antarësimit në NATO tregon themelin mbi cilin ne kemi ngritur të gjithë përpjekjen tonë politike, e vetmja e përfshirë në agendat e çdo force politike në vend. Gjatë këtyre viteve, së bashku me 27 antarët e tjerë, kemi adresuar shumë kërcënime për sigurinë tonë të përbashkët, fillimisht si vend partner e që prej 7 vitesh si antar me të drejtat plota. Ushtarakët tanë kanë luftuar në Kabul, Herat, Kandahar, Mazar-e Sharif, si pjesë e misionit ISAF, dhe tani si pjesë e misionit Resolute Support. Jemi të pranishëm atje që nga viti 2002, duke ju bashkuar që në fillim koalicionit ndërkombëtar në luftë kundër terrorizmit. Midis heronjve pjesë e këtyre misioneve, ne patëm dhe një humbje, kapiten Voglin, dëshmorja të dheut. Akti i tij heroik na kujton çdo ditë sakrificën tuaj të nderuar ushtarak, sakrificë që e bën çdo shqiptar të përkulet me respekt për para jush. Ushtarakët tanë janë Kosovë, si pjesë e misionit NATO KFOR. Ne punojmë së bashku për stabilitetin e rajon, si dhe për t'i sjellë sa më afër dhe më shpejt kosovarët në gjirin e familjes së tyre natyrale, atë euroatlantike. Tashmë, operacionet në mbështetje të paqes
janë pjesë e traditës së angazhimeve ndërkombëtare të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Që kur ushtarakët e parë shqiptar u nisën drejt Bosnjë-Hercegovinës 20 vite më parë, kemi qenë të pranishëm në të gjitha sfidat e mëdha botërore, përveç Afganistanit edhe në Irak, Kosovë apo Çad. Dhe kemi treguar përmes më shumë se 6500 ushtarakëve se jemi në gjendje të demonstrojmë vlerat më të mira të një force ushtarake profesioniste dhe profesionale, njerëz të Zot, të devotshëm dhe trimar. Sot, shqiptarë dhe shqiptare në uniformë shërbejnë me dinjitet dhe përkushtim në shtabet dhe komandat e aleancës në Belgjik, Bulgari, Britani, Francë, Greqi, Itali, Holland, Rumani, Turqi dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqipëria gjeneron paqe, siguri dhe stabilitet në të gjithë ambientin e sigurisë në cilin ne sot jetojmë. Teksa shohim me krenari arritjet tona gjatë rrugëtimit konstant për krah latëve tan natyral, gjejmë dhe një moment për të reflektuar ndaj sfidave aktuale të sigurisë. Sulmet e përgjakshme terroriste brenda kufive NATO, në Paris, Ankara dhe në Bruxelles, apo jashtë kufive të saj, si ato ditëve të fundit në Pakistan, kanë treguar se ne duhet të adresojmë sa më parë atë që po ndodh në kufit jugor të aleancës. Ndërkaq, rajoni në cilin jetojmë është krejtësisht i përfshirë në vorbullat e pasigurisë që po krijohen në lindje dhe në jug. Valët e refugjatëve që po vijnë drejt Evropës forcojnë nevojën për të gjetur një zgjidhje që prek rrënjët e problemit dhe jo vetëm pasojat e tij. Shqipëria ka marrë një rol primar me donacionet ushtarake që forcat tona të armatosura kanë bërë gjatë dy viteve të fundit, ku kemi kontribuar qenësishëm në betejën që bota e civilizuar po bën kundër së keqes dhe po përpiqet të zërë rrënjë, sidomos në lindjen e mesme. Nga ana tjetër, Shqipëria ka treguar se është e aftë të luajë një rol të rëndësishëm në gjirin e familjes euroatlantike, edhe fal një tolerancë të admirueshme fetare, bashkëtesës shekullore midis muslimanëve, ortodoksëve dhe katolikëve. Ne, thënë modestisht, kemi ditur dhe dim si të kontribuojmë edhe në këto ditë të çoroditura për njerëzimin. Edhe ngjarjet në Ukrainë, edhe rreziqet në kufit e Polonisë dhe të aleatëve tan në brigjet e detit Baltik, për fat keq po na tregojnë se jetojmë në një botë në cilën nuk e kemi imagjinuar në fillimet e këtij shekulli. Ndaj na duhet të përqendrohemi në forcimin e aleancës dhe të sigurohemi se jemi të gatshëm për çdo rrezik të mundshëm. Një arsye më shumë që ne të mbështesim dhe të mirëpresim çdo antar të ri që kërkon të bashkohet aleancës tonë. Përpjekjet e Malit të Zi u finalizuan suksesshëm dhe ai po i bashkohet kësaj familje. Shpresojmë që rruga drejt antarësimit të jetë sa më e drejtë dhe më e shpejtë për të gjithë vendet e rajonit që e dëshirojnë atë. Qeveria shqiptare ndërkaq ka ndërmarrë shumë reforma të rëndësishme për të modernizuar forcat tona të armatosura. Dhe në këtë rrugtim dua të falenderoj në mënyrë të veçantë qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Italisë, Turqisë, Greqisë, Britanisë Madhe dhe Gjermanisë për kontributin e tyre të posaçëm në edukim, trajnim, stërvitje, pajisje dhe modernizim të forcave tona të armatosura. Dua ta mbyll këtë fjalë me një falënderim të sinqertë për gjithë ata që e kanë bërë të mundur antarësimin e Shqipërisë në NATO. I përulem me respekt të gjithë popullit shqiptar, si dhe falenderoj forcat armatosura, administratën shqiptare, shoqërinë civile dhe çdo aktor të politikës pa dallim që kanë mundësuar realizimin e detyrimeve që më pas sollën këtë antarësim. Shqipëria dhe NATO kanë nevojë për njëra tjetrën, për të mbrojtur vlerat tona, për të ruajtur integritetin e vendeve tona, për siguruar paqen në Europë dhe në botë, për të mbrojtur të ardhmen tonë. Ju faleminderit për pjesëmarrjen, ta gëzojmë festën. Të nderuar të pranishëm, ju ftoj të bëm një vizit në asetet e ekspozuara të forcave të armatosura. Ceremoninë e deklarojmë të mbyllur.
Sigurisht kemi dhe disa pajisje të heroje zbretare dhe forcë zbretare sot në shkrimin e mbrojtjes së hapësirës zbretare të Shqipërisë. Nga Airbus helikopter. Kemi pistoletën e cila është modeli të ri 2015. Ne kemi themi që jemi komod që forcat tona ta matosura paraqitën drejtësisht para lagëve tonë dhe dark për darbos. Shtëpisa e komandës. Ende. Do të ndalon të elika.